Tensionet në lindjen e mesme kanë hyrë në një fazë të re pas vendimit të Iranit për të shpadur mbylljen e ngushticës së Hormuzit, një prej korridoreve më të rëndësishme detare për transportin global të naftës. Sipas një deklarate të publikuar nga shtabi qendror i ushtrisë iraniane, vendimi vjen si reagim ndaj asaj që Teherani e konsideron shkelje të vazhdueshme të armpushimit me Libanin nga Izraeli, si dhe mosbatimi i angazhimit të marra nga palët ndërkombëtare. Autoritetet iraniane deklarojnë se mbyllja e Hormuzit përbën masën e parë të reagimit dhe paralajmëron se mund të ndërmerren hapa të tjerë nëse sipas tyre vazhdojnë shkeljet dhe operacionet ushtarake në rajon. Paralelisht, një paralajmërim është bërë edhe nga Garda Revolucionare Iraniane, e cila u ka bërë thirrje anijeve të shmangin afrimin në zonën e ngushticës së Hormuzit, duke theksuar se siguria e lundrimit mund të vihet në rrezik. Megjithatë, administrata amerikane ka reaguar me tone më të kujdesshme. Zëvendës presidenti amerikan J.D. Vance deklaroi se nuk ka prova që Irani e ka bllokuar realisht kalimin në ngushticën e Hormuzit dhe u shpreh optimizëm për vijimin e armpushimit. Në një intervistë për mediat amerikane, Vance tha se situata po ecën në drejtimin e duhur dhe se Washingtoni dëshiron të japë një shans diplomacisë. Ai bëri të ditur gjithashtu se pritet të udhtojë së shpejti në Zvicër për bisedime me përfaqësuesit iranian në kuadër të përpjekjeve për të ulur tensionet dhe për të arritur një marrëveshje më të gjerë. Mbyllja e mundshme e ngushticës së Hormuzit mbetet një zhvillim me ndikim të madh ndërkombëtar, pasi përmes saj kalon një pjesë e konsiderueshme e tregtisë botërore të energjisë. Për këtë arsye, çdo përshkallëzim i situatës mund të ketë pasoja drejt për drejt në tregjet globale dhe në sigurinë e rajonit.